Por se sendo akor vetëm se ka një, vetëm se mua m'bën, jo, më pëlqen shumë kjo mënyra se si i qasemi. Për shembull, në këtë rast e gjysim shumë i qasen duke menduar që është ka kryesor pse këta nuk bashkohen më, janë akuzat ose ato që kanë thënë një tjetër. Në fakt jo, s'është kështu. Ato janë alibi. Jo, s'ka kryesor, janë me një tjetrin po interesin e vet, po jo për. S'kan hall akuzat fare këta. Po çfarë? Ai Lupin çfarë bështyn se kanë problem fare? Po pra, domethënë në këtë rast probleme kam unë. Se unë s'dua të shoh të votoj dikë që bështyn dhe Lupin të njëjtën gjë. Ose ka problem fare. Jo, unë si votoj këta që bëjnë. Një sekond. Jo, unë për shkakun s'ka problem fare. Që këta po jo. Se unë nuk e kuptoj se ç'a prisni nga politika, por vetëm kushtimi. Sa prisni nga politika? E kam një sekond që mos japim, mos i futim moral më argëse, po i futim moral. Po i mos e shkëtim moralin. Jo, jo. Po bëhet e lëmë moralin fare, e lëmë moralin. Ora si do ta marrësh votën njerëzve më kur? Si do të besoj ty ai? Do të ish besueshëm. Një sekond se po thosh diçka tjetër pra që të ketë sens debati, të jemi të gjithë në një vi dhe pastaj mund të ai po them është kjo. Arsyeja pse këta nuk bashkohen dot, nuk është për 1 2 3 4 që the ti dhe që mund të thonë tjerë, është sepse tashmë, pra që pas 2021-shit e tha mirë Paloka, kjo histori është mbyllur, atje tashmë po lulëzojnë minimalisht tre ambicie, janë tre njerëz për arsye komplet të ndryshme që duan, më fal, që duan kryeministrin. Po një sekond pas, po nuk e tham këtë gjë. Do se rollatemi për kalamisht edhe askush nuk do kuptoj. Ti e the shumë mirë që lufta nuk është se janë sharrë me njëri tjetrin. Lufta kusht janë kushtet e dytë. Lufta Basha, lufta. Po pra, dakor. Prit pra, e para kushtet e dytë. Të mohoj fare. Bravo. Pra, le të mos i kthehemi ti më the kështu, ti më shave kështu. Jo, këtë e fus unë. Po pse e futo Gjys, pse e fut të pjesën e bukur? Sepse unë them. Po s'ka asnjë vlerë. Mundet Rama duke u bër bashkë këta që një tjetrin e ka pelendisur, sepse nuk i beson popullin. Por Rama nuk mundet për shumë arsye mo. Por tjetër gjë, po më them, ky bashkim, pse po themon, ky bashkim as mundet as duhet. Ajo që sepse nuk duhet dhe nuk mund i japim popullit një opozitë falë. Ne të dy ndryshojmë sepse unë nuk them kur nuk duhet një gjë. Ç'më duhet? Po ata në zanat në vetëm valla. Si mund t'i them unë se çfarë duhet dhe çfarë nuk duhet për ata? Unë gjykoj si paktën si votues, si njëri që dua të shoh një opozitë të aftë të mbindë të përfton, se nuk mbindin. Jo, në probleme, jo, aje që duhet them është kjo më la. O Gjyso, jam dakord me ti e lirë të thua është duhet. Unë po them që të kuptojnë njerëzit dhe të kuptojnë dhe ne vetë më la që po ndodhë. Në fakt nuk ka asnjë sherë me dystyre më. Po të vëshre, është jesh historia e tre shokve, ishin shok dikur më la. U prishën për... Dhe janë zëtë me njëri tjetër. Po prasë më urdin. Ishin tre shok më la. Njëri ja futi të dytit, i dyti ja futi tretit, i treti po mundohet të bëja leancë me të parin, për çfarë gjitha kjo? Pra, kemi Sali Berishën. Për interesa Lurba. Personale. Po jo më rjovi, ja prapë. Po shtë më të interesa personale, po shqyrë më që kanë interesa personale, kjo është gjë me bukur më të kesh interesa personale. Problemi është që unë kam interesin se ti e thua dua që të kem opozit të mirë. Mos e ta kanë interesa ka kushtet e dytë. Morë gjys, dëgjoj, do ndryshojm çasjen ndaj politikës apo jo. Pse duhet të futim, pse duhet të futim konotacion pejorativ fjalës interes personal. Ore, çdo njeri më në këtë planet që do të bëhet udhëheqës dhe lideri i një vendi dhe personale, e ka personale, më nuk e bën për atë dheun, më tjetër më patjetër. Morë të gjitha këto e bëj për atë dheun këto amor Allah për të gënjur hajvanët. Jo, po s'ton, nuk thash. Jo, po s'ton kuptoj, po edhe ti bëhesh pjesë duke thua për interese personale apo me negativitet. Në sens tjetër, vëllai. Nuk fosh shqyrë më burr. Shqyrë më që ka njerëz që për interesin e tyre duan të ndryshojnë.